Në Rriseferi është në një formë shumë të mirë, po pranë ti ka një kundështar tepër të fortë dhe ama besoj prapë se Rriseferi do të marrë sot fitoren. Agron, kthejmë edhe njerë fitore sot dhe qka të është pas fitore se sot dhe? Me siguri, pas saj fitore tash do të kesh paraqitje të rradhës, me siguri kur ti i patrasi. Po tash në 3 nëntor do boksoj kundër një qehut që kam pas një humbje ma heret, që ma bërë një humbje me hile. Tash vjen shanta të revanshohem dhe ja kam borç e këtë shqiptari se në ndeshje e kanë shara dhe shqiptarin dhe ja kam borç këtë shqiptari se t'ja fa një fitore kundra ti boksejit. Falenderojmë Agron Gjilën, Agron të dëshërojmë sukses, të dëshërojmë fitore të reja, faleminderit që ishe pjesë e kësa interviste. Natën mirë, dërsa ne shikues të ndëruar, vazhdojmë me transmitimin. Ja pra ka filluar raundi i parë, 12 raunde do të zhvillohet kjo sfidë mes Rriseferi dhe Nenad Stankovicit. Të kujdesum të dy boksierët për fillim. Shikues të ndëruar, tu kisha Stipet Dervishin, një kampion bote, një goditje direkte e Rriseferi ka përfunduar në fityrën e boksierit nga Serbia, Nenad Stanković. Fitore brillante, fitore shumë shpejtë e Rriseferi, një fitore të cilën nuk e kemi pritur ka shpejtë. Pipe svi shikues të palestër sportive Boris Trajkovski. Dove me këmë shikues të ndëruar. Fitore e shpejtë e Nuriu do të ashojmë në gjirit të nga dalsuar edhe njëherë. Me shumë emocione e ka pranuar të disfat boksieri Serb Stanković. Unë këtu do të përfundoj. Do të përfundojmë transmetimin. Me atë. Ja pra, më falni. Vazhdojmë